Nga fëltorja, kuvendit Sali Berisha akuzoi si të përfshirë në aferin inceneratorve dhe Lulzim Bravën si që quan ai. Berisha theksoi se Zoto dhe Gugallia të shpallur tashmë në kërkim ndërkombëtar për këtë çështje kanë qëndruar të fshehur në lushje ku edhe janë kërcënuar. Në këtë kratë ndëruar deputet, janë bërë 298 denancime, që të gjitha mbetën në heshtje sepse Lulzim Brava i implikuar në këtë aferë vetëm in extremis lejoj që të publikohen një apo dy herë deklarata nga Partia Demokratike. Zoj, nuk ka aferë më flagrante vjedhje të përbashkët në Shqipëri. A e dini ju që e kanë majtë në lushnje të fshehur kacak, zotër gjerë për a dy ditësh, bashkë me Gugallën, dhe i kërslonte. Kjo aferë duhet hetojë.